Këto pamje janë regjistruar gjatë një festet zhvilluar këtë javë gjatë natës në San Paolo. Të ri pa maska duke u grumbulluar për të juar muzikën. Skena se si kjo janë përsëritur në Brazil që pas kalimit valës partë pandemis. Infekcionet u ullën, vdekjet ranë dhe brazilianët ju këthuen asaj që ata mendonin se do tishte normali e re. Kjo është metroja e San Paulos në filim të kësa jave, pasi Brazil e regjistrojnë më shumë se 290.000 vdekje që prej i filimit pandemisë nuk ka hapësirë apo distancë fizike mes njerëzve. Ekspertët e shohin këtë si një recetë për katastrofë në një vend që konsiderohet si një nga eksportuesit më të mëdhenë në botë të mallrave dhe shërbimeve. O Brazil tá vivendo uma catástrofe. Brazili po përjeton një katastrofë. Në ditët e fundit më shumë se 23% e gjitha vdekjeve ditore në botë ndodhen këtu dhe ne jemi vetëm 2.7% e popullsisë botërore. Situata në Brazil sot është një kërcënim për publikun global. Nëse qeverit e vëndeve të tjera dhe obëshoja nuk e kthejnë vëmëndin e tyre këtu, ne mund të shkaktojmë një katastrofë për të gjithë botën. <të> Brazili përbëhet nga 27 njësi administrative federale. Në 26 për i tyre, spitalet dhe qëndrat shëndetësore janë pëthuese në kolaps. Në juk të Brazilit, zëri Amerikës vizitoj Porto Alegren, kërë qyteti shtetit Rio Grande do Sul. Sistemi shëndetsor këtu ka qënë imbi populuar për 22 dit me radhë. Njerëzit po smuren dhe vdesin pa u mjekuar dhe mjekët nuk din se çfarë të bëjnë për të shpëtuar pacientët. Ky është një nga momentet më të rëndat të pandemisë. Nós esperamos aí aji... Jemi në një situatë shumë të vështirë, sepse nuk e dim saktësisht se çfarë na pret. Çdo ditë duket më keq se ajo që iku. Sa São Paulo, qyteti më i madh i Brazilit, ndodhet në të njëjtën situatë. 9 nga 10 njësitë e kujdesit intensiv janë tashmë plot. Një numër i madh pacientësh të smur kanë vdekur pa u vizituar nga një mjek. I jashtë spitaleve familjet presin me ditë për ndonjë lajm. Trosë me një spozë këtu në spital. këtu në këtë spital, nuk e di se si është. I lutem Zotit që ajo të dalë nga kjo situatë, por është e vështirë. Jam shumë i mërzitur. Është një virus që po shkatron familjet. Babai im, motra, djali dhe gruaja të gjithë janë me Covid. Duke u përpjekur të frenoj kaosin, Sao Paulo dhe kryeqytetet të tjera në mban vendit vendosen të mbyllin bizneset, por kjo nuk ka funksionuar. Pjesa më e madhe e popullsisë nuk po qëndron në shtëpi. Shumë njerëz ende kanë nevojë të dalin për të punuar. Është një zgjedhje e vështirë në një vend që lufton çdo ditë me varfërinë. Njerëzve u duhet të zgjedhin mes mbrojtjes nga pandemia dhe uris nga ana tjetër. Ka qenë shumë e vështirë për njerëzit që punojnë në rrugë. Njerëzit më kritikojnë, por unë jam këtu sepse duhet të jem. Nuk kam të ardhurat të tjera. Duhet të paguaj qiran çdo muaj. Nëse qëndroj në shtëpi, un ose do të vdes nga koronavirusi ose nga uria. Nuk është e lehtë. Për shumë vet faji është udhëheqës së vendit që nuk ka investuar sa duhet për vaksinat dhe për ta menaxhuar më mirë krizën. Za kupe do trenador. Ku skuadra është e keqe është i trajnerit. Kështu që këtu në Brazil faji takon udhësit më të lartë vendit përveç se nuk ka ndihmuar, presidenti ka penguar luftën kundër koronavirusit. Bolsonaro ishte ai që tha se pandemia po mbaronte. Ai tha se është një grip i lehtë. Ishte presidenti që filloi të përhapte informacione të rreme në lidhje me ilaçet dhe tha se vaksinimi nuk ishte i sigurt. Então há uma preocupação de todo mundo. Presidenti Jair Bolsonaro tha se vendi ka bër gjithçka që mundet përballë pandemisë dhe ka kritikuar masat bllokuese duke thënë se ato i bëjnë më shumë dëm ekonomisë se sa virusit. Ndërkohë zoti Bolsonaro ka ndërmarrë masa për të shpejtuar blerjen e më shumë vaksinave.